Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Ju njoh për fillim me disa nga ngjarjet kryesore të ditës së sotme. Në Prizren u mbajt mesha e Pashkëve. Derisa po rregullonin veturën u gjetën dy granata dore brenda saj. 20 vjeçari i përdorues i drogës u shtron dhunë ndaj babait, tenton ta godas me bish të sapatës. Lit Market, çdo ditë e më afër konsumatorëve. Tani me pikën më të re në qytetin e Prizrenit, në lagjën Lakuriq, rruga Zahir Pajaziti, numër 155. Ju mirpresim me ofertat më të mira, shërbime cilësore nga stafi jon me përvojë të jashtëzakonshme, të cilët janë gjithmonë të buzëqeshur dhe të gatshëm për të ndihmuar. Lit Market i vendit tënd. Kingu e mbështjeli edhe një ofertë. Tash e kanë rënë adhuruesit e Crispy Chicken Wrap-it. Dy Crispy Chicken Wraps për 5 euro. Burger King. Të dielën në kishën zonja ndimëtare në Prizren është mbajtur mesha e Pashkëve, në të cilën morën pjesë besimtarë të fesë katolike dhe përfaqësues të komunës së Prizrenit. Mesha është udhëhequr nga i peshkvi i Kosovës, Dot Gjergji. Para besimtarëve të shumë të peshkvi i peshkvisë Kosovës, Dot Gjergji, kaftuar njerëzit që të jetojmë në paqe dhe dashuri, duku munduar që të bëjmë sakrificë dhe kontribut për të mirën e të tjerëve, jo për lavdin tonë. I peshkvi Gjergji kërkoi që të ndërtohet shteti dhe mos të braktisëm ai, të cilin e kemi dëshiruar të gjithë, duke ndërtuar për brezin e arshëm që fëmijët të jetojnë në frymën e shtetit tonë. Të jetojmë në paqe dhe dashuri me njëri tjetrin, duke munduar që të jemi sakrificë dhe kontribut për të mirën e tjetrit e jo për lavdin tonë. Sepse ne nuk punojmë vetëm për të fituar lek, parë, para, pasuni, por punojmë për të mbajtur familjen, punojmë për të përparuar vendin dhe punojmë për të ndryshuar botën. Ta zbrazësh shpirtin prej atyre që të kanë dashur dhe i ke dashur. Të shkosh në dhelë huj edhe të mbajsh mall për shpinë, vendin dhe familjen. E pse? Për të pas një jetë më të mirë. Për në një jetë e kemi, si gjithë që jetojmë në bitokë, ndesh Kosovë, ndesh në Amerikë, ndesh në kodonë, në skajtë të botës, gjithë të vdesim, e gjithë të thymi në vajtë. Dhe gjithë të dorëmi me vete. E pse du të jetë kjo synimi i orë? I do më zdoshëm dhe pa qdo kushtë? Kur ne mund të bashëndajmë dashurinë me prindërit, kur ne mund të japim i kontribut në përparem, kur ne mund të bëmi pjesë sakrificës së kësaj gjenerate për të ardhmen e gjeneratave të ardhme, kur ne mund të bëmi dëshmi se si është e sa ja vlen të sakrifikohemi për të mirën e përbashkët. Në këtë ngjarje të rëndësishme për besimtarët katolik, ishte i pranishëm edhe kreu i komunës së Prizrenit, Shaqir Totaj. Të dielën në lagjën Ortakoll të Prizrenit janë gjetur dy granata dore, derisa po rregulloi një veturë në një autoservis. Dy granata dore janë gjetur gjatë ditës së djeshme derisa po rregulloi një veturë në Prizren. Policia nuk ka dhënë detaje se kush e ka raportuar rastin, derisa thotë se ngjarja ka ndodhur rreth orës 13. Derisa po punoi në brendësitë e veturës, janë hasur granatat e dorës dhe menjëherë është bërë edhe intervenimi i policisë. Në lidhje me rastin është njoftuar dhe thirrur rëdhënjësia për dëminim me forcës së sigurisë së Kosovës. Këta të fundit kanë bërë edhe tërheqjen e granatave të dorës, për këtë rast është njoftuar edhe prokuroria e shtetit, ndërsa rasti është procesuar në procedurë të rregullt. Për këtë ngjarje është iniciuar vepra penale shkaktimi i rrezikut të përgjithshëm. Është arrestuar një 20 vjeçar në Prizren, i cili kishte kanosur babain e tij me bish të sapatës.
ndërsa ati është gjetur e vedrok nga policia. Një rast i dhunës në familje ka ndodhur të dielën pas dite në një familje në rrugën Gjev Vladrovci në Prizren, ku një 54 vjeçar ka kërkuar ndihmën e policisë për shkaktet e lashëve që ja ka shkaktuar i biri. Burimet nga prokuroria kanë bërë me dije se bëhet fjalë për një 20 vjeçar i cili dyshohet se ka tentuar ta godasë babain me bishtë të sapatës, pasi fillimisht i ka kërkuar para dhe ka ushtruar dhunë psikike ndaj tij. Mediat mësojnë se kjo nuk është hera parë që viktima po përjeton dhunë nga djali, prandaj ka vendosur që ta denoncojë në polici para se të ndodhë diçka më e keqe. Si rezultati i denoncimit, policia ka arrestuar të dyshuarin, të cilit i gjetën edhe drogë dhe më pas është shoqëruar në stacion policor për intervistim, ku ka dhënë deklaratën e tij për atë që ka ndodhur. Pas përfundimit të procedurave policore, prokurori i shtetit ka urdhëruar ndalimin e tij për 48 orë dhe iniciimin e rasteve për dhunë në familje dhe posedimi pa autorizuar i narkotikëve, substancave psikotrope ose analoge. Trava tani të ndëruar shikues për zhvillimet e tjera të ditës e sotme. I dërguari Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka ripërsëritur qëndrimet pas takimit me 4 prill me krye negociatorët Besnik Bistimi dhe Petar Petković në Bruksel. Lajçak të ënën ka thënë se të dy palët në kuadër të takimit diskutuan për zbatimin e marrëveshjes për rrugën e normalizimit dhe çështjet urgjente aktuale. Këtë javë isha i zënë me takime në Bruksel ku organizohen një takim dialogu në nivel të krye negociatorëve. Krye negociatorët nga Kosova dhe Serbia diskutuan për zbatimin e marrëveshjes për rrugën e normalizimit dhe çështjet urgjente. Gjente aktuale. Prezidenti i Kosovës Vjosa Osmani me rastin e 15 vjetorit të ditës së kushtetutës ka thënë se kushtetuta është akti themeltar i shtetit ton. Osmani ka shtuar se kushtetuta është frymëzim për liritë dhe të drejtat qytetare. Sot festojmë miratimin e kushtetutës së Republikës së Kosovës, aktit themeltar të shtetit ton. Kushtetuta jonë është frymëzim për liritë dhe të drejtat qytetare, për barazi, para ligjit dhe vlerat e tjera, përmes të cilave kjo kushtetutë na mban brenda familjes së madhe europiane, ka deklaruar Osmani. Ministra Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvalla mohon se ka probleme me kryeministin Albin Kurti. Ajo thekson se koalicioni i qeverisës është stabil, derisa thotë se të gjitha përpjekjet për të përçarë dhe paraqitur kisha ka qëndrime të ndryshme në kabinetin qeveritar janë naive. Kryediplomatja kosovare thotë se është në linjë të njëjtë me kryeministin Kurti për marrëveshjen bazë të arritur me Serbinë dhe aneksin e zbatimit të Ujdis. Duke nënvizuar për krahen e Kurtit në strategjinë që ka zgjedhur në këtë proces, Gërvalla shton se ka takime të rregullta ndërmjet krerëve institucional në të cilët është gjithmonë e pranishme. Në Prizren u mbajt mesha e Pashkëve. Derisa po rregullonin veturën u gjetën dy granata dore brenda saj. 20 vjeçari përdorues i drogës u shtron dhunë ndaj babait, tenton ta godas me bishtë të sapatës. Kaq dhe për këtë edicion të lajmeve të nderuar shikues, ne ju falenderojmë që na ndoqët deri në takimin tonë të radhës mirëmbrëmje.